Veprimtarja është quar dhe luftëtarja Liris Fetnete Ramosaj, me shembullën e saj jetësor prezanton më së miri vlerat e mirëfillta të vajzave dhe nënave shqiptare dhe sakrificën e lartë për liri. Kështu janë shprehur sot bashkëluftëtar dhe bashkëveprimtarët e saj në katërvjetorin e ndarjes nga jeta pas ndërimeve në kompleksin memorial në Glozan. Asnjë sekond, asnjë moment nuk u nda nga përpjekja që na kemi këtë liri që kemi sot. Zeri i saj dhe arma e saj do të tingëllonin jo vetëm në Dugazin, por përmes Kosovës së Lirë në territorin shqiptare. Mendoj se si veprimtare është e papërsërishme, është vështirë në historinë shqiptare me gjithë dhe me krahasu një femër me gjithë këtë kontribut kombëtar që ka Fitneta Ramosaj. Jemi krenar me veprën e saj, jemi krenar me mundin që ka bërë për Lirita dhe pra një periudhë jashtëzakonisht gjatë si fëmijë prej moshës diku 17 vjeçare. Pra për një periudhë diku 30 vjeçare me prioritet pra çështjen e adhët. Ndërkaq në Shqiponë të Dushkajës në 24 vjetorin e rënjes është përkujtuar dëshmori i kombit Naser Brahimaj, njëri ndër figurat emblematike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës.